Lidhja demokratike e Kosovës në një konferencë për media ka reaguar për raportin e punës gjatë vitit 2023 i prezentuar nga kryetari komunës në seancën e kuvendit komunal. Kryetari LDK-s në Ferizaj i tha se ky raport flet për mos realizimin e objektivave të kësaj qeverie, teksa thot se në Ferizaj ka keq menaxhim e keq qeverisje. Sot jam këtu para jush pas një analize që kemi bërë raportit të punës së kryetarit të komunës së Ferizajt për vitin 2023, zotit Agim Aliu, i cili do duhej të ishte një mend raport i punës dhe projekteve të realizuara, por realisht e fatkeqësisht është dokumentim i dështimeve të shumta të qeverisjes së tij dhe mos realizimit të premtimeve, pra është një pasqyrë dështimeve të tij. Nga fillimi deri në fund, ky raport dëshmon pavarësinë e qeverisjes për të realizuar objektivat që kishte planifikuar të realizojë në vitin e kaluar. Dhe gjithashtu dëshmon se në Ferizaj kemi të bëjmë me një keq menaxhim e keq qeverisje, siç edhe ju kemi thënë gjatë gjithë vitit të kaluar. Azemi përmendi konkretisht disa projekte që do duhej të përfundonin gjatë kësaj kohe e qeverisje. Për çën më konkret, janë disa projekte që ndonë se ishin planifikuar për vitin e kaluar, kryetari Aliu ka dështuar të realizoj ato. Këtu do të përmend shtëpinë e pensionistëve që zhagitit nga vitin në vit, ndërtimin e fushës për futboll të madhë në Dardani që nuk ka nisur ende, sikur se nuk ka filluar as ndërtimi shkollës në fshatin Varosh, e as objekti i ri i komunës dhe arkivës. Njëjtë nuk ka filluar as ndërtimi parkut të ish objekti i pastërtis e as ndërtimi stadiumit të qytetit Ismet Shabani. Kur jemi të investimet kapitale, s'është ndërtu as tremurja për qen, s'është regulu as tregu i gjelbër e as tregu i kafshve, pra dështim total. Po të shohim punën e përdrejtori specifike, ky raport nuk pasqyron realitetin, pra derisa aty flitet për arritjen e përmirësime në këtë sektor, realiteti na tregon se kemi rezultate më të dobta në testin e arritshmërisë dhe të maturës. Derisa nxënësit në disa shkolla janë të rrezikuar nga gjendja e mirueshme e objekteve, ku në disa raste si në shkollën Riza Matoshi ekziston rreziku edhe i shembjes së objektit. E për më tepër, kemi shkollë ku ora mësimore zgjat vetëm 35 minuta. Fatkesisht, kjo gjendje vazhdon të apërcjellë këtë komunë edhe vitin të cilin jemi tani. Hiç më mirë, gjendja nuk është as në kulturë e sport, pavarësisht propagandës së Agim Aliut me bashkëpunëtor. Klubet e Ferizajit që dikur ishin krenaria e qytetit dhe prinin në majat e sportit kosovar, sot në disa raste luftojnë për mbijetesë. Derisa organizimi i festivalit Kosovarja këndon vitin e fundit ishte skandaloz duke zvogluar në minimum interesimin për të. Nëse shikojmë sektorin e shëndetësisë, fjalitë e bukura në këtë raport nuk mund të ambulojnë dështimin e marrëveshjes me Islamic Relief, për shkak të ndërhyrjeve politike në konkurs e rekrutim. Ndërsa kryetari Aliu në seancë ka raportuar për sukseset e qeverisjes së tij.